Ditën e mirë. Ditën e mirë. Politikan. Po. Edhe një herë. Politikan. Po të imitoj ka pak. Të vrejt, a veç e bën edhe një herë. Veç edhe një herë, provo, provo veç edhe një herë. E kush o? Bashkëpunëtorët e programit tonë, shkojmë me Mobileria Karaga, që është mobileria? Mobileria Karagaç në Pejë. Dysh e ki, dysh, dysh, hic po të shkon, nuk po të shkon. A, unë mendova jashtë asaj, jashtë imitimit tënd. Po dhe se s'guxon mo me imitu. Një më s'guxoj, që s'guxoj. Po s'guxon dhe? S'guxon, thjesht s'guxon. Do të me studiu edhe pak. Provo studiom. Po në pak ma kreative, mos më nxej. Kush mos më nxej? Për çfarë arsye? Shtypni numrin 0, ju lutem. Ai gore të bua shtypa. Shtype more numrin 0. A erdh sinjali? Erdh sinjali. Si je, a je mirë? Mirë, Qa po bën këtu në Prishtinë? A të në muzikë, lutem, naj bas mirë. Hajde, çfarë po don? A je gati me m'imitu? Kam me thirrë në ditë kur ti imitoj, tani me. Tash dhe ti ke thirrë more live je? Jo, të thirra për tema, jo për me t'imitu ty. E po, Ajo ke vetë, ajo ke vetë spontane shumë shpejt. Ditën e mirë, pra. Ani, okej, ditën e mirë, kaloni bukur. Kalo bukur edhe ti, ma kreativ herën tjetër. Bo, kreativ e sa. Ditën e mirë! Ditën e mirë!